Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Humb jetën ditën e sotme, futbollisti 23 vjeçar shqiptar ka humbur jetën në moshë të re sportisti 23 vjeçar Claudio Mirashi. I riu ishte duke udhëtuar me mjetin e tij dhe është përplasur me një kamion. Ai ishte duke përcjell një kushërirën e tij në aeroport, edhe pasi po kthehej në shtëpi ka ndodhur ngjarje e rëndë. Transmeton Shikopik News. Claudio Mirashi ishte sulmues, ku ka luajtur për klubet e futbollit si Vjorba, Treviso dhe Kjevo, deri në momentin që pësoi një dëmtim të rënd. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.